Jemi thirrur sot në prokurori për të dhënë informacione si persona që mund të kenë dieni për rrethanat e hetimit. Dua ta bëj të qartë për gjithë secilin prej jush sot këtu dhe përmes jush për gjithë qytetarët se hetimi i hapur tash prej një viti e gjysmë bëhet mbi bazën e nenit 190 për çështjen e plotësimit të formularëve të deklarimit në Komisionin Qendror të Zgjedhjeve. Pra, çështja që po hetohet me kërkesë të Partisë Demokratike është nëse këto formular janë mbushur apo jo, siç duhet. Ky është hetimi dhe jo gënjeshtrat dhe shpifjet për cilat është investuar fuqimisht qeveria, e cila e aktivizon këtë hetim sa herë duhet për nevoja politike. Ka një vit e gjysmë që ka nisur ky hetim, ka më shumë se 6 muaj që kanë ardhur përgjigjet nga Shtetet e Bashkuara të Amerikës dhe Britania e Madhe, nga Skocia, të cilat vërtetojnë se as Partia Demokratike, as një drejtues i Partisë Demokratike nuk ka shkelur as një ligj, as në Shqipëri, as në Shtetet e Bashkuara të Amerikës dhe as në Britaninë e Madhe. Ndaj, i kam kërkuar, i kemi kërkuar prokurorisë dhe ju nxit ti kërkoni ti bëj publike përgjigjet e ardhura nga Shtetet e Bashkuara të Amerikës dhe nga Britania e Madhe. Jemi njohur me letra të policisë të drejtë në prokurori. Kur jeni njohur me letra të policisë? Sot. Ju refuzoj. Çfarë thoshin këto letra të policisë? Tani, edhe një herë unë ju nxit ti kërkoni prokurorisë ti bëj publike përgjigjet e ardhura prej më shumë se 6 muajsh nga Shtetet e Bashkuara të Amerikës dhe Britania e Madhe. Të cilat vërtetojnë se Partia Demokratike dhe drejtues e saj nuk kanë shkelur asnjë ligj. Faleminderit, ditë mbarë. Keni një letër për këtë çështje, mund t'i referoni lirisht. Faleminderit.